إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار تندروا غزل Pra ne jemi sot në ditën e gjuma prej ditëve më të daluara të Allahut Subhanu Tata. Dhe këtë ditë ne e dalojmë me këtë namaz, me këtë fjalim, edhe ajo që në kam bet nga dita deri në namaz në akshamit, sa më tepër është mirë të qëjmë salavate dhe për nga berit të Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Gjithashtu që dit shënohet edhe me muaj në rinë muaj në majit me një maj ndodhë tjetë këtë dit edhe shohim të arsyshme që pak një elaborim të shkur të japim rreth një majit që është caktuar si festa e punëtorit fest ndërkombëtare Shoqërit e ndryshme në historinë e njerëzimit datojnë prej shumë garg edhe prej shoqërive të para që njihet është shoqëria sklavë-krenare ku në atë kohë kanë sundu të pasurit edhe i kanë keq traktue të vafrit derisa kjo shoqëri është quajtur sklavë-krenare mën prënaret i kanë pas prënat sklevet e robërit kanë punu kur që i kanë keq trajtu shumë dhe me thonë në maksimum e kanë shqizur forcën e tyre edhe si kanë lanë hiq kohë për pushim edhe kanë lanë shumë pak, pagesa shumë të vogla mirë po shoqëri të ndryshme duke ardhë edhe shoqëria e feudve, feudale një ashtu njësoj filloj me që ata për masa dhe njësa në shekullin 19 në sidomos në gjysmën e shekullit 19 klasa punëtore e qënë zanën e tyre edhe dojnë që t'i kene dhe ato të dodrejtë edhe ata janë njerës edhe forza e ka një kufi dojnë që t'kushosh po pastaj t'jesh nesër më vital e t'vazhdojsh punën jo njeri jo të trajtohet si rob po t'jetë punëtori punëtor edhe ata prej të drejtave të tyre kërkuan që 24 orëshi të ndahet në 3 pjesë. 8 orë pun, 8 orë të tjeti liv, 8 orë të ketë në disponim për gjumë. Që tjeti përshushëm për nesër në atër. Mirë po, kisa për të drejtat, shkaktoj probleme të ndryshme edhe të mëdha, sa që i pakujtën dikush edhe me jetën e tyre, apo me plakosin e tyre, e kështu me rafë. Kringriqja e parë u bënë në Chicago, në mesit, më thonë, e shekullit 19. Protestat vazhduan edhe paramendoni 400 vetë, arin 400 vetë të bëjnë greva, grev mund. Për çka? Për të drejtat e punëtorit. Deri sa më, atëherë, e bajtën një konferencë, ku vendosën për mi caktu të drejtat e punëtorit. Ato u transferuan edhe në Evropë. Edhe pastaj, vërshoj tërë botën, edhe ku kanë arrit, ati ku kanë arrit,
ati kanë vënduar këto rregulla që punëtori i ketë të drejtat e tij. Me këtë çardhje e themi, ku në mesin e muslimanëve nuk i gjejmë ato të drejtat i gëzoj punëtorit. Në kohën moderne, në mënyra moderne, ala punëtorët janë si sklever. Ala punëtorët marin paga, si kur mi dhanë me lukë qaj me pi ujë. Ku ndodhin këto? Për fatë keqë ndodhin edhe në mesin tonë, na të cilët i besojmë Allah, i besojmë ditës gjykimit. Vallahi me bindje, kejt besojnë të na, se një ditë kanë me dalë para Allah, kanë me dhonë gjevabë. Edhe që kanë ndodhë? Kjo ndodhë me punëtorët e tyre. A e dini e vlezër, kush ka punëtorë? A e dini se punëtorët paraqesin shtyllën më të fort të punës? Para me ndonjë një firë, ku me ditë sa me qenë e fuqishme? Merja punëtorët, largoja. Bjene e firë, krejtë. Bjene, bato punëtorë, që ka me dojë? Ato punëtorë për të amajnë punën, duhet mirë trajtohen, duhet mirë caktu një orarë. Që është, me thani, i përngjet forësës e njeriut, fuqisë të ti. Me jadon pakesën e duhur. Shka dhe të ndihmojnë ti e nëse palon miliona, qindra mija, me thonë euro, shka dhe të ndihmojnë ato? A për ndryshe, vëllahi, kanë me të ndihmojnë ti të kjameti nëse ti hakun i jep punëtorit. A nuk në ka porosit për nga meri, sallallahu alaihi wasallam. Jepën i punëtorit, hakun, para se ti, ta atjesa, qëka të fërë mesajë është kjo, të ne, në dikush kënaqët, kënaqët, nëse shpizon punëtorin edhe jep ma pak, kënaqët. Vallaj, ajme, për shumë dhëtë me këtë në gjenë, kënaqësi. Për nga meri, sallallahu alaihi wasallam. Me të madhe, ka për porosit, të mirë mbahet punëtorit, të mirë trajtohet. Bile, jo vetëm punëtorit, robërit, ka thënë robër që ka këtë, jo punëtorit, robër është më poshtë. Ka thënë nëse keni robër, ushqeni me qka ushqeni, veshni me qka vishni. Robër, po punëtorit, punëtorit ka drejta dhe më të mdhaja. Një ditë duke kalu për nga meri, sallallahu alaihi wasallam. Duke hecë, duke hecë për nga meri. Allah këtë njeri e ka zgjedhë dhe e ka ngritë shumë lartë. Para me ndonë, tu kalue, kalon të një pronar i cili kishte deri. Një deve, subhanallah, vjen të në se shë pengamberit, të në gajtë i afrot pengamberit, sallallarës. Edhe pëshpërit nëtë botën e vetë, devja dhe qëka. Pengamberi, alej, salatë, vësëra, më shë pronarin. Kush është pronari këtire deveve, vjen e pronarit, thëtë, unë. Thëtë, ti je pronari këtire deveve, po. Ta është një prej deveve tua, më është anëtumua se, shumë e nërkanë. Shumë për nga kërën nga devën ti. Tha e pranoj, tha po. Ta është për shtë, vajdoj pësështë, vajdoj pësështë, kafsh. Nuk banë me nga kërën ma te përse sa banë. Në kriti kemi gjanat kufizume. E tuk një pas parasysh njani me tjetë. Kur për nga meri, alej sëratë për sëram, e urdoj atë devën, mës me nga kërën ma te përse sa banë. Qka me të për njerim, e vlezër? Qka me të për njerim? Na lusme Allah subhanahu ta'ala. Që neve të nakhten në dinjën islam, ashtu si që Allah është razi. E t'i bënë këto pranarët që kanë firma, Allah t'i jetë bereqet në punën e tyre, e t'i udhëzën në rrugën e drejt, e t'i bënë të drejt, se ata shumë për e tyre, përkuj se krejt, e kanë tregu vetën e tyre me ndihmat e tyre. Po na bëjmë doa që Allah subhanu tala t'i bënë edhe më drejt, edhe t'i jetë bereqet në punën e tyre, edhe t'i trajtoj mirë punëtorët. A ku nuk ka u një hadha, واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه يغفر لكم